Diabeti është kthyer në epidemin e shekullit. Në Shqipëri, sëmundja e heshtur që nuk një mosh, mjekët thonë se ka prekur 150.000 persona. 10% është populata diabetike në Shqipëri. Pra janë 150.000 diabetik, nga të cilët vetëm 100.000 janë diagnostikuar. Prandaj duhet të gjithë së bashku të luftojmë që t'i vëmë stop kësaj sëmundje. Kjo sëmundje e cila kap çdo mosh. Fillon moshat e vogla, moshë mesatare dhe moshat e treta. Me moton, diabeti shqetësimi çdo familje, në ditën botërore të ndërgjegjësimit për këtë sëmundje, mjek, pacientë e familjarë të tyre kanë kërkuar rimbursim të fishave për matjen e glicemisë pa kufin moshor. Aktualisht shteti u rimburson vetëm grup moshave nga 0 në 18 vjeç. Kërkojmë rimbursimin e fishave, kërkojmë të rimbursojnë gjitha analizat që ne i paguajmë dhe nuk kemi mundësi, nuk kemi punësim, nuk kemi asgjë. Vetëm këtë i bëj thirrje shtetit. Për ne është e kuptueshme që çdo ndërhyrje e tillë ka kosto financiare për shtetin, por që gjithsesi është një kontribut për personat me sëmundje kronike, për cilësimin e jetës së tyre dhe uljen e paaftësisë duke i kthyer në një jetesë normale. Diabeti tipi 2 mund të shkaktojë humbje të shikimit, dëmtim të veshkave, zemrës e deri vdekje të parakoshme. Prandaj mjekët apelojnë për njohje të shenjave dhe mbajtje nën kontroll të sëmundjes. Të përpiqesh të mbrosh shëndetin e diabetikëve do të thotë të përpiqesh të mbrosh jetën. Diabeti shfaqet ngadalë, ndërsa shenjat paralajmëruese si etja apo uri e vazhdueshme, humbje shpejt në pesh, këputja apo shikimi turbull shpesh neglizhohen. Mjekët thonë se më të rrezikuar nga kjo sëmundje janë personat që nuk ushqehen shëndetshëm, nuk kryejnë aktivitet fizik, vuajnë nga tensioni i lartë i gjakut apo kanë anëtar të familjes me diabet.